Shumica e punojësve shëndetësor i morën pagat e vonuara nga fondi shëndetësor, pa klinika kanë mbetur ku nuk janë bërë pagesat, megjithatë, Mantel Bardhët nuk zbrapse nga protestat. Të mërkurën punojësit shëndetësor në gjithë Maqedoninë do të dalin në protest nga ora 10 deri në orën 10:30 për të shprehur pakënaqësitë e tyre. Njëra nga kërkesat tona është që sa të vijë ministri i ri i shëndetësisë të firmoset ajo marrëveshje kolektive përmes së cilës arritur marrëveshje për rritje prej 3.000 denarësh bruto të personelit mjekësor me shkollim të mesëm dhe të lartë dhe 2.000 denar bruto për të gjithë punojësit e tjerë në institucionet shëndetësore. Kërkesë tjetër është që të marrin pjesë në bisedimet për ligjin e ri për sistemin e pagave, sepse kështu si jemi, domethënë kufizon të drejtën e sindikatës për të drejtat e punojësve. Dhe përmes ndryshimeve mundësohet pjesëmarrja e sindikatave, jo vetëm në caktimin e pagave, por dhe të drejtave të tjera, deklaroi Gordana Dimevska, infermiere. Ndër të tjera ata kërkojnë rritjen e pagave të tyre, si dhe kërkojnë që asnjëherë të mos ndodhë vonesë të tilla pagave. Për çdo ditë mjek i infermier teknik iki nga këtu. Mjeshtër nuk kemi. Infermiere mungojnë në çdo klinik të paktën nga 5. Absolutisht nuk kanë ndjesi për shëndetësinë publike, ndërsa 90% të qytetarëve trajtohen në klinikat shtetërore. Le të na tregojnë, a ju duhet shëndetësia publike apo jo? Tha Predrag Serafimovski, kryetari i sindikatës së pavarur të shëndetësisë. Protestat e punojësve shëndetësor vijnë pas vonesës së pagave të tyre nga ana e fondit shëndetësor, i cili si pasojë sulmeve kibernetike, për gati 2 javë ishte thuajse tërësisht jashtë funksionit. Nga dje i njëjti është bllokuar thuajse tërësisht.